Тревора Триумф. Сад є сносяться шальовими після пробашки. Хоче ваш парашки аж вибрав, дзіхнев. Он си авторик сай вибрав, но комботітор посе комбел, комбел, ком інтерпретуне не формира, те че как не слуни седа хисографи, сполнить унеко барт, ни шпирт, ни мен, си, ни прецендрин, те тони, мен, цел си историк, интелектуал, математик. Ке вепер, аж и Йона зетиуве, му фон. Нук мен дай се аж тон, ти шка че ту ти бе пик, кун рази. Он мен дай се кту ен хав писа че айшти, то ти шка шум идем ту, поче се да шкот мото ти, поче фисиография, датим плецанте, датим коридженте, то ти шком те диса че ашти ед мату ти. Процедим им, ка че, че те мерен мене часи критики ти себе афисто. Ке бе преина, он букшту кон прецепту, осни, ашни, histori critique. Ka qenë edhe arsit që atë kemi një histori critique janë dy ma profesore që në i kom përqendru dhe rrëshëshime do shtë ndërtot bështive i përsejme. E parë është që jemi në një situatë në një proces historik ku e mende nuk kanë përfundu disa zhvillime nga krize lindore të tje. Jemi një proces historik fatlion për një këmë në qëtë sepse si popull për herë të parë jemi një realist në ndërjev, ku nuk i kemi kundërshtar faktorët ndërkundar dhe veçmës, nuk i kemi kundërshtar faktorën cili përsaktor të armë, e rëndi tri botënore. Por për kundërzi, jemi në të njëtën një të dual, jemi një të dual, jo pëse ka ndërshu për cëndërimi jo, por pëse politika botënore për rëndë parë, për këthejet identitetit vetë përndimor, se faktori përndimor për e të parë pas krizis lindore dhe besma së për duhet të ditë botënore e përcaktar të ardhme në qëtetnimit botënore dhe me të politikës që do të thotë se kjo është një favor për ne sepse ne imi një popull një jetër, një popull që ka rranjit në antikitet një popull e cili ka plësir drejt që jetë pjese një ndërtimi me përcaktim të përëndimon. Arsia tjetër që pasien po ashtu se për fatë mirë, po ashtu kemi hapsina shqiptare, si nga dijet është coptu nga konferenca ambasadorme, për herë të parë për i kështëhet lidhve sajtë mëshme. Do të thëtë një pjesë që para një qërë lirë të i dojë pavarësi, për një pavarësi për gjakur që ishte qëmimi në cilës ma shumë të pagoj Kosova dhe populata tjetër që mbeti jashtë kofive, a nëpse dhe kontributin matë madhë për këtë përvërësit, tash e ka shtetit e vetë, Kosova është shtetë dhe në një farmënyrë, pamja etnike dhe shpirtënore botës shqiptare, po formulaksonët në përputje me identitetin e vetë, etnik, kulturë dhe historikë. Këto kanë qenë dy arsitë, që mund kanë shty, që ti qasim sajë. Ashtë një arsitë tjetër, ndoshta edhe ma rësikshme, që që ndojnë në këto. Nëse shqiptarët sot në gjendë një proces historikë që ti rëblaksoj një detë të tënë, shtetë formusë, pa marë për arsitë, do t'jenë dy apo tri shtetë, kjo në tamë në do të qënë të një shtetë shqiptarët, kjo është një e pashlakshme. Kjo në tjetë një rogë demokratike, një përsaktim përëndimor, do sot në rëkime kur prasyje që të bojnë një gabim ose qimë në një shpëpullë të historike dhe proceset dhe një agatët përëndimor. Dhe që të themë se nëse i kemi këtë shvillim, me kemi edhe një kundër shvillim tjetë. Historiografia së e gëdë shtetë së e përfatkës nuk e ikdorë për ideve me cilat ka fillu të përdoj projektet e sa hegemoniste në katër gjenocide. Kjo ka shtyrë dhe ma shumë që t'i hykë sa qasje dhe para opinionit botënëvar dhe para vetë nesh të ndërgjësohemi se jemi një popull në qytetin vjetër se historiografia hegemoniste sërbomave që një qime sa vjetë ka kryu pasyrë të rejshme për me
shumë shtetë edhe shumë individ, shumë qasë shkëllëcimur, nuk kanë pasë mësi të shërtojnë të tërë, e kanë pranur vërtetën, sërëtën, si vërtetë tjilë, e kanë pasë ndikje për dhe politikë dhe në qashtë tjilë, me pasoja trauma të një. Por, mbetët këna, që këtë pamje të korrigjojnë, që këtë pamje të ndërtojnë pamje tonë, që bëtë të takitë, të ketë pasyren për një. Dhe pasyra për një si nësmenimi tim është që në jemi një popull nga antikiteti, një popull që është të biluksi antikiteti, se me nuk kemë kur parasjet që të barikadohet të teoria pedazme, të teoria i lire, dhe të moskojnë të e pedazme, sepse me këte ka përcimi të teoria pedazme, shqiptarë të këthet, jo ma në vërëjtubës, në faktorë, në objektet, kështë i kene dhe të autorët të mërëshëm, por në subjekt. Teoria Pelazge, me gjithat komponenta shpirtnore, shqiptarë, të ingrit, i këthen në pjesë të këti qytetimi. Unë e kom thonë, të do thamë prapse dhe, e vetë në dhe mënësia Helene që është përvesu, me pa drejt është krivullë që dhe të njëmë për Peter Mershekuj nga troja të tje, jilën dhe me ne, dhe në nuk kemi kur prasyje që ti ikim kësaj mashtije, është fjallë për një mashtije. Popët e shqiptarëve, ves mas diaspora jo në që shumë e fuqikës mësët, fëmijët e tyne që në ashtë nuk dinë shqipë dhe nuk ka nevojë në ashtë nuk dhe ta dinë nëse ata e qytetarë shtetës amerikanë për Evropianë, du të mësojnë se ka një histori gjushit të fështë të tëmi janë pjesën historie që nga antikitetit. Nuk janë popojit që janë pa qytetnim, sepse në për bibliotekat amerikanë dhe bibliotekat botënore, sa gjindë dhe e për të fisografisë se vëma, që shqiptarët i praqje si njës të gjerë, njës që kanë qenë shpërputhje historike, njës që edhe gjerë për ndërëjtë së smanë kanë qenë këndra identitetit për ndërëgohër e tjera tjera. Kjo ka qenë ashtë ta njëta për asyve, që ti qasëmi kësajve, dhe ti pësojnë dhe nga gjithë bibliotekat dhe fakturët në komentarë, vesë në thashtë pasi që një shtetë, që fërëm edhe për zionin tonë të historisë. E histori nuk do të tjetë të shkutën, që në thamëdhen për athani, kjo është histori e një Shqipërije në tërshme, nga antikitetë të tukje, një histori e një qytetnimi, nuk është kjo histori ma pak politikë, po asë një histori qytetnimi, dhe në këtë një të kryojmë një imazh të tjetë. Pse po thëmë këte? Për fatë keshë, nga sot, në vesën, këntojmë 4 vjetuar në shtetë Kosovës, një rezultati jasë akonisht në atë historikë, për cilin gjitha gjeneratat kanë bërë në qmimit ma. Pikë është pëse kemi e dhërën, pëse jo është dhërën në qmimit ma, dhejt e i luftë të shumit, të cilë ka qenë i luftë e rrike, për cilin nuk të kishë në dojnë ndërhyrën e faktorit në të ndonë, që të pasë mjërët në përkomë. Por nga përpëllojnë që politika Kosovës jetë ndërgjeshme dhe përgjeshme për balë sfide, të mos lejojnë që shpirti saj, të shëgjimia saj dhe historija saj të shqitët, historija saj të mjërët në përkomë dhe të mendohet se me formulja multietnike mund ndërtohet erdhme, asë nga pak shteti, sepse atër do bimë dhe situata qare, jemi, dhe nuk dhe të kishim dërshu kur kush përles se shteti erdhme, të mjërët i Kosovës mjërët në përkomë. Njën e për këtë në prapushtër është se të mos lejohet që historija jonë të shqiptër, këtë e pofë e kësojnë. Të mos lejohet që komponenta historike dhe civilizuse një poplë nga antikitetit të reduktohet me teorine multietnicitetit, i cili është një teorine ma shumë administrative se sa shpirtnore. Dhe të lutë luftohet që shteti Kosovës të këtë të identitetin një vetë historik dhe politikë, se partë e nuk më shkohet për atë tjetë. Dhe kjo është një parakurt që politika të ndërgjësohën, që institucionet tona kulturore dhe shkencore të ndërgjësohën dhe të punojnë dhe në vend mentalitetit të përfitimeve apo të formave tjera në shtrimeve intelektuale, ka kryojnë platformën që botës të tërgojnë se një popullë që të dënumë, se kemi një historinë 5.000 vjeçare, që da është që në qytetë një bitë botënorë, me të të kërënohëmi, dhe
përqe dromi që e pjetë pjesë. Nuk do t'jojmë nga që historia 50 vjeqarë tjetë bazën një platuar për politikë, se përse shteti Kosovës nuk mund më shtetet 50 vjetë, ose dikush që është po projektuar si në dëshirës patetikë për kjolike, që një kontributin vetë historinë 5.000 vjeqarë. Nëse kështu vazhdojt, shteti Kosovës mund të rëzikohet besmas, nëse vazhdojt që të shikimia mes jetarë besmas, ti jepet servis, ti jepet ati që li ka bëtë gjenësit. Në të dhe të ka përsej, për shëndërimi ka qenë shumë i malë në këtë pjesë, për onë një pesetive dalë me teza, se nuk ka pas shtetë mes jetarëse, nuk ka pas shkish mes jetarëse, ato shkencarisht mund vërtetohen, mund dëshmohen, ka shumë shkencar bilisep që i kundështojnë ato, më është një problem. Një pjesë e historiografisë shqiptare, ideologike, jo ideologike, patetike, folklorike, për fatkesh, i pronë të pjesë. Sot dhe gjelditin pra rësyn të veta, më së shkinë të këto, por ju e patë dhe reagime e fundit të Beogradit, me qëfar ashtërësia dhe gërësia ishte ndaj lajnë që dojnë i këllibën, dhe poshtë të këtë qarëse, asë të sirëqarën Kosovës, asë në akademija, së nuk është nuk ka i tërë, nuk ka reagu. Nuk është problemi të autori, autori ma s'fa po me nënë se duhet rësalizohen të anë të qartë. Është problemi një të vërtet e historikë. Në nëse nuk reagojmë, themi se historiografia se dhe malë dhe sot e gjithë vitën dhe politika se dhe pështetet një këto komponenta, do të tërë, në variant të matë budë, po themi se mund bëhë bashkë pismarës të një krimi historikë nga një nga një kulturë. Për ne, për fund, një falendëri, për ditër e vetëm kjo të regojnë për në të shka. Libri të të plesohet, shkojti, me që ta shkojti që shkojti rajë, dhe kjo është një gjohë shumë i mirë. Pjesa parë, mëne nga shumë shtu i kom bjegë në 300 pa që shkapë, që të mëzdo për shumë autonomik, shumë akademik, dhe të plesohet. Libri të akletë dhe pjesën e 4, në ashtë dhe pjesën e 5. Po jepë një sarim këtu, kjo nuk do thotë që mos të shkohet të kemë. Pjesa 4, s'ka luaj me shtërëmimin e shtetit Kosovës dhe procesin e përgjithshëm. Po pritën njësa dokumentet, është kanë fillu të hapën edhe arkivet e jashtëme, atë të përfshirët po ashtu gjithë të vërëtaria ilegale, jashtë dhe mërënë. Por, jo është fukton, edhe ashtu si që pretendohet sa që njësë skrilojnë po ashtu edhe aty historinë e dveta, dhe përmendore e dveta. Do të shikohet në kontekstit vërkomtarë. Nga vitin 24, dhe e vitin 90, kur në të të nëllë kur bjetë më rëgëllimë. Në kontekst të saj dhe shikohet vërkëtaria shqiptarëve jashtë të mërëma, besë mas jashtë, sepse ne kemi pas i vëdini, gjithërimi njës, që përësot e gjithë një në përkampe të lëshme, që anglo-amerikanti kanë marë, kanë bartë, në përkjekës që të kemi një Shqipëri për të bëmë, po ashtë të kemi dhe vëbrimit e klinjes, që në të po ashtë të një natyre politike, dhejtë e ideologike, në qita këtu do të prezentuar. Unë pretendoj që edhe këtë fenomen përshirë dhe të jetët vendi i meritum, njërë që mos lejo dhe spekulimet, por të jetë edhe një qasje historiografike kësaj problematike se pakte nuk mund të rrublaksohet tabloja e historisë Kosovës. Ju falem dërëj për këte, dhe të Kosovë, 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 d